Gjevair Sukaj e nisi me gol sezonin e ri në kampionatin iranian të futbolit. Shkodrani ishte protagonist në fitoren që skuadra e tij Sepahan arriti ndaj debutuesve të Pajkan në shtëpi me rezultatin 2-0. 26 vjeçari e nisi këtë ndeshje nga stoli duke u futur në minutën e 69 të takimit. Në minutën e 80 ish futbollisti kombëtar shqiptar arriti të përfundonte me sukses një kundërsulm, duke dyfishuar shifrat që ishin dhe rezultati përfundimtar në këtë ndeshje. Më përpara për Sepahan, Gafuri kishte zhbllokuar shifrat që në minutën e 19, ndërkohë Sukaj mund të kishte shënuar edhe një tjetër gol në minutat shtesë të takimit. Për Sukaj ky është sezoni i tij i katërt në Iran. Dy sezone më parë sulmuesi spikati me fanellën e Sepahan duke shënuar 11 gola. Sukaj nuk është futbollisti vetëm shqiptar që luan në këtë vend. Pas largimit të Ervin Bulkut, këtë verë u afrua nga Kuksi për te Traktor Zazi, edhe e qëndërmbrojtësi Lezhian Ditmir Bicaj. Edhe pse është një sulmues nuhatës drejt portës, futbollisti shkodran nuk preferohet nga tekniku i kombëtares Gjani Debjazi.